Unë jam furagjiu i këtij fshati. Kam shumë vjet që e punoj këtë zanat se e kam trashëgim prej babës. Gjithmonë kemi punuar për festa, por besa edhe kemi fituar mirë. Sot është fest në fshatin ton e unë nuk duhet me u korit. Se vinë fëmijët e fshatit e luajnë para furrës, e unë duhet me i gëzue me diçka. Dil prej ujit o mos dashkure, pëllënzo, pëllënzo. Mas nej, djemë të ri e vajza të reja kalojnë duke këndue e duke valzue, e besa edhe këta nuk duhet me i lanë me shkue duer thatë. Sot shumë agallar, mësues, gjykatës, zotni, begler të fshatit do të binë për pjek mish. Nëj kush bjen pula, nëj kush bjen knojs, nëj kush suqyk, kinxha e çka jo tjetër. Unë jam bo gati dhe me zipres. Dita do tjetë mirë, e me bereqet. Thonë, ai që vjen i pari, duhet të jetë i zoti, e puna me shkue me kam të marë. Për këtë dit, jemi pregatitur si gjithmonë. Kemi pasur punë, por kemi pasur edhe gëzime. Vin familjar, komshin, shok, përbesa dhe miq. Unë duhet me i përvjel kratë e me punue, në kovë dit e hajrit e me pun të marë. Mune marë, o furagji. Marë bax, e mirë se herde. A e lodha, po ki puna, pe ki nzeta, pe ki ftofta. Allah e punë me thonë, sa dush, pa dhe pa u lodhë, jo. A për nëzët, shka me thonë, o si në furë, nëzët e nëzët, sa dush. Shka me boba vete kësë djelë. Nga betësh, ta këmë pru qitë kënusin, me ma pre, e me ma pjek, e me ma resh, se e kam për fest për darkë me familje, du me hongër sante. Po mirë, bedim, pa nuk mujtë e mja hi kryta. E nuk mujta be. Nuk mujta se gruja ma va shpejt e shpejt që ty tha mere që e te furagjia dhe me pjek edhe mu dhembe se zëge këm rrit, kjo që shë shbo. A, po, knus i gana, shumë i mirë. Po, kur dhesh me mordi? E, këthejna unë, këthejna, ishme si ki dërti. Se kom me shku une me dalë pak me domishe, me doja arana i kom du mu abete, ma sa ne du me dalë edhe pak edhe ka pazari, se mi këshyra ka lyt nëj sena jo, a. E kom zanat me dalë në pazari dhe mi këshyra ka hyp nëj sena ka zbrita. Edhe ma pënga aty kur të kthejna vje mara, ma pjek, ma resh, që kam qef une, e diti. Dem, ka me ta pjek, kadal, ka me ta resh, shumir, qashtu, qish e ki për qef e beti, hiq gajle mës e ki. E, mirë, pra, që shkova une, pra, që shtu mës harra, maje e knusin, e, hajde, me të mira, e, mirë pafshin. Mës harra, këtha o mere knusin, e. E, na une hiq mës e ki gajle, para këshamit kem këtu, veç ma pënga aty e bën kështu. Si për ty e mo? Hajde me të mira! Hajde dim! Hajde! Edhe ti mo, edhe ti mo dim, kësherja knusin. Kësherja knusin dimës, një zot e diku e pas garujt. Pa i ke dhonë mëra me angër këti knusi. O dim!
Kanë gjithë, s'kanë faj. Faj të abitisi këtë punë mërët. Puna marë usta, puna marë. Morë paç e ardhsh me kam dëmarë. A, falënderit. Pa u lodhe, a kirë nëzëtve, ha? Mu lodhe me dhonë drejtën sa dush. A nëzëtë, që a me thonë, peshe mu edhe vetë, si burgër punën. Qashtu, qashtu. Pak për para kalova kënej, edhe pa shumë sen dhe ben furën tonë dhe tu pjekë. Sa buka, sa mishi, sa kingji, sa pula, apa. A për darsëm, a për vete, a du një mushteri t'i ka porosi këto mja pjekë, mja pregadit, ha? Efe, Gjukas, me thonë drejten, për vete nuk moj. Darsëm edhe nuk kena. Po, këtu në ardhë, janë mledhë sot dikush-dikushi kanë fest. Po, e baj pas në qitë për menë, një me sot kanë fest, kanë gëzim. Ani, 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 bash mirë, bash mirë, bash mirë. Po, po, po. Shka e mirë, qitja, mos kina e sen me pjekë ti, ti ta kry. Ja, bre, që pak fjek me. Po une kur thash i kaloha pak për para, a be në timin a qëtë sukakit, këtë në fund sukakit, me a be njerë, shumë e mirë, shumë e mirë. Edhe kore pashe kishe a që një farë pule kishe pjek. Kënuz! E, kënuz! I ba! Oj! E, kënuz! Allaj, me a që mire kishe pjek e kishe resh, edhe thash ta manbe për mu e kana kjo. Edhe thash, ti thonë mori dhe me malon qatë kënuz. Qatë më të modin? Po, më të modin. E kam pjekë, e kam resh, po nuk muj me thalon. Se bre nuk mundesh? Po me thonë drejten, dema. E njef demën atë që ka rrejnë në të gjenë të katunin? Aj demën? Po, po dema, demaj. Aj jahudia? Po, e. A ne leve demën ti pas zoti. Kjere ti usta, une ka marrë me marrë qatë pullën. Po me në knusin! Knusin, qa, qa. Edhe pa e morë, une nuk këthejmë brapa. Ngom zote Gjukac, dema ka glu këtu parin Saba, i shkon për gurt. Tha, bile me thonë drejten gjall ma ka prunë, knusin. Tha, që knusin preje, pjek ma, resh ma, tha se kam musafir. Tha, po dalë dirin pazari kam do punë, këthej, na e marë, knusin, tha dhe shkoj. Sta, une pa e morë qatë knusin, nuk këthejmë brapa. A more vesh? Ha? Po, më, po, shka mi thonë, kur të këthehet, dema? Qime, shka mi thonë demës? Demës do t'i thuesh, o dema, sa e në zorra pe knusin pi furës edhe talon dhe dhap, kur për njerë flutroj, prrrr, flutroj, lart në qilë, edhe nuk o këthi ma. Jo, nuk o këthi. Ta shte qashtu ako në shkrumi. Shka ban e mërë zoti që ashtu edhe bodh, bre. Po, po, në mi thonë, pi thamë, po, a ka me mbesu dhe e mëse? A ndash besoj, ndash më zbesoj, bre, mla. Qërë shë apë të thonë, ti ja do të majo pish knusin, ose furës qërësin klik? Ani, ani, unë... Klik, na. Po, është, ka më bojë zez dita se dhe ma nuk halaf. Lebre dema, lebre dema, lema mua. Unë e kështë t'i dhonë në ketë pullet. Jo, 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 qatë knusin e demës. Ani, ani. Pa më më bo e zezë dita po mdokët. Merë ti knusin e t'bon fëmirë. Ah, farëndej, farëndej.
E tani hajde ditën e mirë e mbeqme. Ditën e mirë? O, Gjukac, për na le mara pak se harrova. Kënu si i shkoj se shkoj. Tash më ka jap edhe një bug, Bilim. Qashtu, ku shkoj, kënu si edhe bug ka vre një të... Po dhe Bilim, më stajsh pulem do. Qashtu, qashtu, bravo, qe? Bravo. A, bre, u sta bëja di në rejenin ve. Volen zetë. U, qëfar e rebe, qëfar buge, pa mungme, pa mungme. Bravo të kohën me usta, bravo. Hajde, me që mirë, e fanderi që. Dëbof mirë. Hajde për të mirë. Koko, dhe ma këthi, shka mi thonë mëra shti për kënuzi. Zoti ma, duhet me menu di shka e mja li krymë kësë pune. Po vjen njëre e mirë, po mdo këtë ma paske pje kënuzi, ma paske po për merak. Po, kënuzi në takon pje, po një me shka do shtapem dhe dve. Po. Grun me si vjeta kijet, që kini halët? Grun? Po. Kom me dhe pak e kum shit, po ashtu be, që po duhet gruni ty. Kënusin be, më pon ma gati se po du me hec. Po, kënusin, sa problem. Shka do është halët, di shka tjetër? Kalamosh be, po më duhet? Kalamosh? Demo! Pa e dhe veç farbuk, ndohalim pi kalamosh që tërë, qërë, që po t'ajap një, po t'baj nërë, e veç t'ak shirsh. Qëfar kalamoqë i kiti se ti se di rëndësi? O, porraqji, bën ma gati kënusin nuk e du bukën e kalamoqë se kom të shpija sa dush. Bën ma gati kënusin ma shpija. Ani, që një pak bukë, një bukë, një së mund të vogën. Edo shka do është të venir me me të vetë se po arroj. Me lavër besi vetë se diqysh s'kam po hiq të punu në diqysh. Lavrat i kina bo, forraqji, po shka t'hyn më blu dhe t'y lavrat, po bën ma kënusin gati se nuk jam të pas vakë se më Do dronë se, a përdi, fura, dronë, si vjetë, isë në kam një vringë. Po, Furaxhi, nuk kam dronë e me shqitë, bënë më gati kënusin se... I rëmbe, jam ka janë një paske djekë, mirë, për mos... E, mos më ki djekë? Jo, e, janë me ta djekë. Po, do shtë alë, dishka me të vetë, ta në po të kalëzoj për kënusin. Qyshka për ceve në bazarë, së më kalëzoj, a këshin një psejnë të alë? Apo ka? Ma zvet, ti kishe një po të vjedhin, edhe në kanarë po të sakatojnë të vjedhin. Veq i shkëshërsha për te, po adeket ma pëse e mlo, du me shku shpia ma qatë musin se edhe më tu e, edhe ka shpia e më tu prik, bënë ma shpecatë. Po, që, po, me t'kaldu drejt. Mare, mas ma ke gjek nusin, ma ke bot i shkrom e i, e pun ma sjell ma abetin rrëthe për qark. Me t'kaldu drejt, ke nusin, jo që t'a kom gjek, po u bo di shka mazi. Shka u bo me mazi se me gjek? Mare, bërë me gati kënusin për thomë se nuk kam për mua betë këtu. Bedem, mëso bërë nërvaz, prejtë që ta është kalzoj. Atë kujtohën se pa kur ma prune kënusin. Po? E prune gjallë, mile. Edhe thove se s'po kam vakë kam ishku në bazara, po? Edhe kam dollë që ashtu në kja kum hi kryqë, fra. Ta kum rip, mirë, ta kum përblu, mirë. Ta ndreqë, akështu, për merak, për ty mo eqë. E kum mori ta kum shi në furë, shra. Edhe e kamur e kamlon të pëngjerja. Edhe se shka u ktheva, di shka thash, bukë po mgjegën. Kur jam kthi, që të knuzi, shka ma dhave ti, pëjt, shkoj knuzi. Kush me pëjt, shkoj, knuzi, ja. Dem, e di që së mbeson, ama si mos të mbesoj shmu, ashtë sigur mos me besu në zot. Që të knuzin, ti e sot shka ma ke pru, unë e lash pëngjere, veç u ktheva të buka, Shkoj kënusi! I zëti ma, mare po kesh ka njëri për betit. Nga është e pëtëm foraqji. Ma gjetë kënusin këtu me njerë ma bogati se shkova, amore vesh. Mara ti nuk jetë morë vesh. Ja po mdo këtë së pëti që shme ta kalzu më ndryshje. Ela është bëngjere vesh kërë ka po fëjt. Mare foraqji, po ta baj fëtën e ty, kile usën që jetë ma pëtëm. Këto me njerë. O dim, kënus nuk ka, shka me të bon? Va, foraqji, kënusin pëtëm
Poi un pic, jac, jac, aman, aman, vetam, parașit. O, atențan, poși că e tu bomă? O, mă mâte bobă. Eu, mă, să nu cadec bobă, po, i-am tu ic prinionit. Oba! Babuș! O, mamite, bavem, pașa zote! Jo, mă, se gjala, gjal! O, mamite, pașa zote! O, nal! Jo, jo! Nal, se kam me bra! Uaj, pașa, nal! Să te jucați! Să te jucați! A, șaco! Să te jucați! Fol, be, fol, Adel, fol, fol, ce-ți-o? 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 Ce-și copii pacui edhe... Merë frim, be, vla, merë frim, thel, hajde! Pulen! Po? Që më more sot! Po? Më ke bo ditën zes! Se more? Edhe që ke shku ti? Vesh pak. Hajde, hajde, mon, kalzo. Vesh dole tipi furrës, erdema.
Po? Edhe Anisa mi kalzu drejt. Mm-hmm. Fa shpullën, ma ka morë gjukoci. Që. Bashi thove qështu, po, ha? Anisi mos më mbesu. Po, unë e fol, ai nuk ngojke, unë e fol, ai nuk më këshirke. Anisi me ime halakot në furë. Hej, zotin arush. E mas a ne, zotë Gjukac, i thash tamam që shumë thove ti, se pula fluturoj. Po, që ashtu i thove, ha? Po, fluturoj pula. Po, që ashtu a shkrube, vlo? Aj mendoj se përvoj hajgare, e ti nga ka fit për fyti. Aj shty unë e shty, e nuk e di që shtja kumë pësu diqysh me tërplot, zotë Gjukac. Ka ftyra, dikun, edhe t'kam dalen pi furës. E që kam niqi, fura po mduket m'ka shku poshtu djeg, me pull, me buke, me kret. E mas a ne, zotë Gjukac, kam kap të poshën katunit. Ike, te laki posht. Edhe ike. Ika, zotë, nuk isha ka qamoj. Përdojt lakin në fund katunit. Po. A ti te kthesa? Po, i shkon me një gru shtatë zan. E ta kam mërzu atë gruën. O, zotë i madh, zotë Gjukac. Mu bo e zez dita, vesh kër e kam njëtu për tit, më shkoj fëmija, nuk mujta minimu, zotë Gjukac, t'kam ikë për ati, nuk e di ka kam shku, në përdo shpija, në përdo rrugë ngushta, kam os në përdo do duvarë, zotë Gjukac, një duvari vogëli di që e kam galu shumë shpet, vesh kër kam rritë një duvari ma, o zotë i ma, t'kam këtë si poshtë, shka më të konë ati, një plak i shkon të pushu. A jetu thonë? Po! I shkon të këshyrë djallin e vetë, ti qatë të dronë! Vesh kur ka përtitaj, o, madhërave babën! O, thash jo pe padashe, pasha zotit, thash jam të ikë pinjonit, e t'ka ardhaj me një sakicë. E t'u m'ka njekaj, t'ku m'ike dhe bjati, ike, në përdo shpijaj, morit e, nuk e di ka ko mordhe, nuk e di që shko mordhe ti, zotit Gjukac. O, bre, ti, usta. Shumë bre, shumë senet pas kanë ndodhë sot bre, apa. Ezez, dita mu ka bo. Pa, diqka. Edhe këto punë kryen, mare. Kryen, kanë zgjidhje. Iq mu së mërzit ti se kjo punë është e kryme. Po thu kryen, zë diqka. Aji, që nuk është e kryme, iq mu së mërzit ti. Apo më gënë ti mu e kështo. Po të mëngoj, veç edhe njëta tamë. Dita, mu ka bo e zezë, nuk ka jetë për mund, zotë Gjukac, mo. Mirë, na ta bojmë të bardhë. Sha po mërzit është ti? Iqë për këtë punë, mos kje gajle. Po, ngom këndej. Ti kje me bo, shka të thëmune, ha? Ama gojen mos e qelë, pa mos me folune. I tash, hajde shko, qa që të shkallë të bësheju, qa ti hynë, edhe e krymë këtë punë. Hecë, hajde. Zotë Gjukac, duesh me pështu. O, Orangjin! O, nalë, ku jemë? Orangjin! O, dilë se kam me të mytë, ku jemë shë e dilë për të thërë? O, no, bomë, shka më për te qatë shumë. E dinë ti se të cilën shpike i, ha? Shpike në Gjukacit ke i. Me më bëhë halal, Zotë Gjukacës, me më bëhë halal, po jam të elip Furajgjin e katunit. Mirë dhe mirë. Më ka mytë babën. E, jam të elip. Pa e vratë, ty për nuk e lo pa e vratë. Mirë dhe mirë, qeso, që furagjia është këtu në... O, unë e ty... Kadal me! Kadal! Qeso, pi pakuj, ha? Hajde ta, shka u vëmë puna. Qysh ndodhe kjo? Po se di o zotë i Gjukatës, unë jëmë kanë në shpitem. Isha tu e gdhen një huj gardhi. Bile, ti e din që sot dit feste. Po. E thasht ngut në tazo gardhin që aty, baba a kanë të mpa që atje. E thasht tazo gardhin edhe po qona. E që shumë kanë tu e gdhen një hun që aty, bile më kanë të e kru kongën e Bajram Curit. Oh. Nuk, mërina diku që aty, po lifton për Shqipnia, diçka edhe kur ka bani se bapë. Kur e kom qukë kryt, baba i shtrim për toka dhe një si lugat që shtu për mi babën. Kur edhe he qëj kryt, insan i shkanë, tash. O, insan, shka i të bo? Por i, kështu si hut. O, dhe shka i të bo, se ma mytë e babën.
edhe të shova mës aty. Tha, jo, baba, tha mirash. E kom shu sa kicër njëherë që aty. E kom thonë, o, baba, babush. Ska shkoj babushi, s'po mjep ke gjeva. Edhe, kur kom thonë, ma myti babën edhe njëherë, e mora sa kicën, tash, që aty për me morë gjakun, edhe, më ike, edhe që deri që tash e kom nga rejnë. Mirë dhe, mirë. Edhe kjo punë ka zgjidhje. Ka mos u mërzit, do t'a gjejmë zgjidhjen. Qysh? Qysh, do t'a shofim shka thot kanuni. Po. Kështu po thot kanuni. Kështu, këto po shkruat që ashtu. Do me thonë, duhesh ti tash me hipën të duvari ku ka qenë furagjia, e furagjia duhet më ushtri në vendin e babës tanë. Edhe ti duhesh me këci, pitë të duvari, drejt të furagjia. Sukur që shka bo, aj. A u më nëmvesh? Po, zotë i gjykatës, po prane detë, më barë kam me të kësi. E, qashtë? O, zotë i gjykatës, po me bo me livritaj. A unë vinë toke, thej, në i kra, në i komash. Mirë me gjeni mirë, baba jotë, a koni lift, a i zgilt? Allo, po, jo, i zgilt dhe konë. E, ka mujtë me ikë. O, zotë i gjykatës, këshirë në i sen tjetër se kjo s'po bëjka, vëllë. Ja. Këtu po shkruun qashtu që ti duesh me hip në duvar, edhe furagjia duhet më ushtri i poshtë e ti me këti përmi furagjia. Kë, ndryshë s'ka. Në i qare tjetër? Ja. Pa i mune për hikë. Që kjo shka po shumë këtu, ose duesh me ja falen. Ajde ma shpejt se aksha mu bo ma. Ajde. E inshallah baba gjalla. Po ja fali zotë i gjykatës. Në ma ban halal që kam bërtit këtu. Halal katë me katë vre qënë. Ma ban halal. Hajde, vula e martë koftë. E bre, që o buan kësham, anë edhe këshia njësi të ashtë bre o zotin. O furaci! A është furagjia këtu, zotri gjikacë? Po bre, këtu është, që që ati të shkatë është. Pse? Ma ka urdzu grunë. Grunë e kam pasë 7 zane dhe ka upë thmin 8 mujsh në barkë. Kadar se ka zgjidhje kjo punë, shka më mërzitër. E shofim kanuni, shka thot, edhe na e qëllëmi këtë punë. Vesh ti kadar. Hajta shofim qëfar zgjidhje paska. E gjetëm. Kanuni po dhëtë kështu. Ti duesh me morë gruen edhe mi aqu furagjinës. Edhe gruja duhet me nejtë 8 mujt e furagjia që me t'aprun gjendjen që ka qenë për para gruja jote. Po me ndoj me barë. Edhe mas 8 mujve, furagjia ta vjen të shpia gruja. Që qështu po shkru? Pa, qësht mundet kjo zotri gjikac kështu? Qështu po shkruun, be zotni, qështu po shkruun? Po shkruun. Ja, grujen mi a që furagjiz, ja të bush mi a falë. Ma mirë po ja falë. Bravo, që është ti ke folë, që ishë folin burën. Natën e mirë, zotë i gjukatë, se edhe shivim zo. Qashtu, edhe dhe mu e mzu, kam me e cëtëm. Natën e mirë. Hajde, u dhe e marë. Hajde, shka u bu.